Opinioni publiku trondit sërish nga vrasja e 15 vjeçarit në Gramsh të martën pas një konflikti me thika mes bashkëmoshatarve, ndërsa kushëriri tim beti plagosur. Shteri mendohet se nisi në rrjetet sociale. Fatjon Bici u gjendë rastësisht në konflikt, por ndërhyu për të shuar zjarin, e ngeli vet viktim. Vrasja e Fatjonit është një krim i përsëritur mes adoleshentëve. Ekspertët e mbrojtjes së fëmijëve dhe të rinjve kishtin e fajte drejtojnë fillimisht tek familja dhe rrethi i ngushtë. Pothuajse në të gjitha vlerësimet tona duket që rrethi i ngushtit të njohurve i shoqërisë por edhe i familjarëve janë ata të cilët janë abuzuesit, dhunuesit më të zakonshëm ndaj një adoleshenti apo ndaj një fëmije. Ktu e gjejmë edhe vatrën se ku ndodh normalizimi i dhunës. Duke normalizuar dhunën çdo ditë, që në moshë të vogël, brenda familjes, por edhe jashtë saj, mendoj që është problematik. Mendoj që shqetësimi jon duhet të jetë nëse ne jemi duke i kushtuar vëmendje fëmijëve tanë, nëse jemi duke i folur me ta, nëse jemi duke dëgjuar fëmijët edhe duke i njohur fëmijët tanë, sepse vetëm kështu mund të arrim që t'i parandalojmë situatat e dhunës. Rrjetet sociale gjithashtu nxisin dhunën mes adoleshentëve pasi ofrojnë modele të gabuara ku glorifikohet gjua e urrëties. Mendoj që rrjetet sociale janë ato që mund të shprehet pak më shumë gjuha e urrëties. Fatjoni u vra në mes të ditës me diell në një sherr adoleshente të armatosur me thika e doreza hekuri. Çdo kush që e pa atë sken, nuk bëri asgjë për të parandaluar apo shuar konfliktin që përfundoi në tragjedi. Ky është problemi më i madh, sepse ajo që ne mendojmë vazhdimësisht është për sa kohë kjo gjëja nuk është duke më prekur mua, kjo situatë nuk është duke më cënuar mua personalisht apo familjen time, unë nuk po ndërhy, sepse nuk dua që të kthehem pastaj në një viktim të mundshme. Për sa kohë jemi duke i parë ata, jemi vërtet duke reaguar në rastin që shikojmë një rast të dhunshëm, kështu që mendoj përgjegjësia është e të gjithëve. Të pyetur nga News 24, qytetarët shprehën mendime të ndryshme për përgjegjësinë që ka familja, shkolla, por edhe rrjetet sociale tek të rinjt. Do të fillojmë nga familja. Nuk duhet i lejojmë shumë fëmijët me internet. Pastaj përgjegjësia më e madhe është edhe në shkollë. Ku ke psikologun ose kam roje shkollët, ku ke për çfarë shtroje shkollë? Indiferencë shqiptare? Shumë indiferencë e madhe. Po si ka mundësi mes ditës aty si nuk ka reaguar njëri sikur i shef grup? Sekuriteti nëpër shkolla dhe drejtoresha e shkollës marr përgjegjësi të plot. Nuk ka organizuar mirë punën që ata të kontrollojnë sa herë që hyjnë. Kjo tregon një përgatitje shpirtërore të dobët. Ka fal shumë për ne. Adoleshentët ndikojnë nga modelet e gabuara në rrjetet sociale. Sigurisht 100%. Vazhdon të vështirë në këtë periudhë që ne familjet i bëmë në drejtim. Vrasja e Fatjonit nuk është e izoluar. Mbrëmjen e 17 prillit, 20-vjeçari Steven Toshkëzi u qellua me thikë për vdekje nga një 18-vjeçar. Shkaku bën ngacmimi një vajze në Instagram.